Mirë, mirë, mirë. Mirë mrama qoftë reja, mirë mrama buq. Pra, sot, mos bani për tjerë. E ka marrë gishtin pi hune se pi qëran hunë, e gjys. Tonat hunë si bakall aty, e ka gisht pi hune. Gjysa, në të është ligë. Mirë mrama edhe një herë, pra sot mësuesi juj, Bugja, kam ju spjegu. S'kena me pyet sot me ndodh, pra sot do të spjegojmë. Çka kena me spjegu, shtrohet pyetja, pra do të spjegojmë për tullin e Silkaporit. Pra në shikim parë të ban me kuptu se i ka tanat mirat e Zotit, është e lehtë normal flutura peshe. Është e fort normal qëre, edhe është e qëndrueshme ndaj zjarrit, pra ta knaq zemrën. Edhe shka ka të mirë, se verës ta mon sobën, ta mon fllad, kënaqet zemra. Dimni ta mon nxehtë sobën, kënaqet zemra, pra të kënaqet edhe një herë zemra. Tonë që shka ka të mirë, se për jashtë as një shka ka bëhet mrena. Mrena as një shka ka bëhet jashtë, pra edhe një herë ta kënaq zemrën. Ndoshta ju kënaq zemra ka 4-5 herë, pra që ko keni tullin silkaporit, ora ligje hamër. Qashtu? Që e buj ty ta lon amanet tullin silkaporit ruma se sujtë e ballet, se e di se ti ja din vlerën se e ki edhe shpinë me silkapor. Ti e ron ca klame ron. Çka për na kallzon? A buj, më ka hini mene se na ka bo jeta së këna për filma pasha, tjo keshi. E mos e ra llafet e filmat, dëves diçka se ty të kara më shkuna për dasma, e ti një krejt të aktorët se dalin në televizor. A di gjon ku jet ky artisti se e lujke këtë presidentin e Kosovës, bre se e lujke o kon plak i vjetër, o keshke hë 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 dhe vaj ke dorë që shton. Taj, Po Ibrahim Rugovin e Ha! Ibrahim Rugova, bravo, bravo. Ku artisti so kon ai zemër, fort të kon artist i mirë. Pasha zotë zemra e barkit më knash ke marrë se më men përpara ku del ken lojë, me ku a di ku luj ken lojë me aty? Se përpara s'ka pas këse emisione hajgora, se ku pralla me topane, familja moderne, këse s'ka pas emisione shqip e di unë e vish, këtë janë konë serbisht, këtë emisionet, vish lojme që janë konë shqip del ka i lojme, ka pas adhurues shumë, ku del ke ka pas atë shtosën e mirë, bajke duhet shtonë, theke, rrnoft Kosova Republik, Na kejt, rak, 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 u, knashim të kesh më ta, fort, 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 të konë artisti mirë, fort më ka pos pëlqy mu, pasha zotën. O, Bugj, He, tu kanë përzi pak senet. Sa ju konë president, nuk u konë artist. Se konë artist? Bugj, unë pse s'kam kry shkollë, budall nuk jam. Mos baj gore me mu, më, mos e pasha zotës vi mo shtu kur, mos baj gore. Më, a nash akademinë e aktrimit se ka pas kryme, edhe unë po tham, a mo artist të konë, shumë artist e mirë, edhe ka lujt rolin e presidentit shumë mirë, që edhe ky pelun mirë, tash ky, që shkojnë ky se pelu tash rolin e presidentit. Fatmir Sejdiu. Ha, Fatmir Sejdiu, edhe kjo është shumë artist i mirë, shumë, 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 shumë. Po çfarë moleri marr, çfarë studenti marr? Po ta kall aty në kur del. Ja ka këtë shtosën e ka të mirë, ku thot v v v v v femra të gjinisë së kundërt. Ode. Borgin. Borgin me dorë e marr të keq ko tani janë çfarë ka atë shtosën tjetër, se ku më kon tu shujt në ujë. Des të ke shumë shumë anë ke ke gjy sa ka më kallzo mua se ke nuk janë artista, di më në burë se artiste janë, mos bëj gore. Po ama emrat e vërtet kështu nuk ja u di, a di ku ti luajnë rolet emrat e vërtet edhe boll pi kqyri lajmet, tan herë sa herë kryen lajmet i kqyri, a di se e shjesën emrat kështu, po tan herë del kabloman, mikroman, aja se se emrat e presidentin kur s'pe shet dreshje hon. A çek tina ja di emrin. Tina ke pasë pëlun ton programet të pan at respekt respekt respekt. Hashim Thaçi. Tina ja di emrin, me këta kam pi kafe 3 4 herë, ky halim e kish emrin e vërtet. Po shë zotë po. Ta njone. Se po bjen një fjale peshe tjetër, më ka thonë Dazoe Bazef. E ra llafet te ky kryeministri. Edhe ky Hashim Thaçi, fort mirë pelun rolin e Hashimit. Rolin e kryeministrit pa shë zotë, po më pëlqen shumë, shumë i ka hije ku ta luan rolin, a që edhe Ramusha e ka pas lujt mirë. Amo atina i banën diçka regjizore, ata skenaristët i banë dallavere, diçka nete një 3-4 muaj e u shune shitën në borg e zi, shka asi. Skenaristët i kanë fajt, aty s'ban mu përzi. A që edhe ky. Edhe ky e ka paluar shumë mirë, ky i gati, ky. Agim Çeku. Edhe ky e ka paluar shumë mirë, amo edhe këtina i bane diçka regjizore dallavere e shiti pi filmit edhe këta mas më tha s'ki ditë tha me lujt, tha se s'ti tha s'ki pas lidhje me lujt. Fish ky i mesh më kthy tha, jo, thon, tha kam ditë me lujt, tha po i kam pas ta dorë të lidhme sa jam kon qeveri. Nërkesh. Unë mund në përgjithësi i du këta artista se dalin në televizor, sa dhe pisha rrallë burra, se vish në televizor. Vish fort i du, fort i du, fort janë të mirë këta pasha zote. Shumë. Kthillu. Çe? Këta nuk janë artista, këta janë politikaj. Janë artista, janë... Qysh po nuk janë artista? Mos më kallzo më pasha, ti o ke shil, shta janë artista, këta mos me kon artista, këta nuk myten ti rrejt popullin dhe shash mirë rrejn, edhe kur se marrin vesh dreshje hangët, artista janë. Më. E, ashtu unë nuk di, sigurisht humorista nuk janë. Nuk janë humorista? Jo. Po mos koshën humorista, pse pra në u mytën të bon hajgare me këtë popull, edhe kur se në të mut një marrë vesh janë të bon hajgare dreshje hangët. Humorista janë e di unë. Ej, Po mu ti të më pak nervoz, ti të më po të nervoz buj. Humorista janë. Mu më së piskat se unë nuk kom faj. Nuk jo, ti ki faj se ti pushosh për mbrojt, po thonë se janë humorista, se janë artista. Unë po s'ki faj ti, faj ti kam unë se dal foli shumë për një me këtu, ai shifte aty na që që çara veshët keshët me mu. Më, më buj, mos kesh me mu, shumë punime. Më, më thëm, jeni të mba nervoz shumë, unë, po qyre, unë jam pa shkollë, po unë, sheka shpota zone, sheka shu piskota politikajve, amani ju koftë, jo se jeni me shkollë, delni më piskat jo politikanëve, se po, me po mos më ju piskat politikajve, na hypin qafë, pasha zotën. Qafë, më, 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 nervoz. Beta. Nale pra atë muzik, nale atë muzik. Jeni të mba nervoz, jeni të mba nervoz. Ha.